Si mund ndodhi një kjo në orën 10 darkës? Pse keni dalë jashtë? Sepse kemi frikë tërmetit, zotri. Kura tërmetit, ku ishit ju? Ne ishim shtëpi, tu po lojmet me fëmijët. Tani pse ka dikin e ndonjë jashtë? Po shkojmë, po dalim xhiro, bulevardit. Ishim frikë, nga anë frikës, po ishim me fëmijëve, janë të vërë kalamajt. Dhe tani shpresojmë vetëm Zoti e din më mirë tani. Jemi të merru. Thjesht tani presim, frikë kemi. S'kemi ku të shkojmë, çfarë të bëjmë? Rrim, presim tani këtu për jashtë me fëmijët. Disa thojnë pritet tjetra. Më e madhja, po që zotin pumën. Ku ishtë kura tërmeti? Ishim gjumë për zotin, ishim shtrejnë gjumë. Pastaj dole? Atëherë dole në familisht me gru, me kalamaj, si gjithmonë më, si paka shumë. Sigur umësu me këtë tërmet, po për zotin ishte i fuqishëm ka disi në rallën tjetër. Po gjithë si jena jashtë se frika pan të vetën, kalamajt kanë frikë që me himajen, sepse janë shumë të nditën që ishë vitit tjetër, kështu që pak ftof të ashtë, zotin arrujt gjithë shqiptarëve, se si tek s'pajdim, betom këta shpijat që nga ka dentu që ishë rallën e parë, problemi fort është e problemi malasht e rezik janë. Pa një shërë të bajtë, orë një jashtë apo? Për zotën, një herë për momentin, kalamajt kanë frikë që me himarë, ne të shojmë, frikë është me himarë. Ftoft është edhe me një të edhe jashtë. Si jemi, as ato që rrimë, as menë, as jashtë. Falënderit. Se keni dalë jashtë? Ka tërmeti që ka rënë. I keni më në fëmijët jashtë? Po, të rrimë tanë të jashtë, do flejmë këtu. Kura tërmeti, ku ishit? Shpi ishim, as dera jo s'na u hap. Kena përtit të qajt me të malë kalamajt, jena jashtë të sante. Kajnë edhe frikë fëmit mu fut mrejna shpi. Shtetit të bim policinë, thuj, se do në mbrojti, se kena frikë me në tjashtë. A, mërë zëdhe! Kena së vetu. Rinju. Gjokë kena ditë, mërë jashtë të rohë.